Ani që për duket. Kjo gruja di. Mirë, por mara, familjes mirë, po. Për atë mirat e Zotit, po e zoja po që besa. Jo, jo, kështu po punoj, kesh e zoja, po që shumë kanë thonë. Ti e din edhe që kam puna që të kam marrë burrë, ja? Po, që e punë konë, se mos më pas konë që kam vishte, si shakon e donë e gjitha këta. Po, ti ke orë mas mirë, kështu që Sanet janë qështu mënë, jo qështu ti. Unë e kom orë e dyta, edhe apa që ata jam e para këto. Edhe mos më shte se e kish pjesë të jam, ja. Po, ju ke bërë bo ke ju të sa kjo, ose që sa vjetë këtë. Ti e kom sa jetë, po, që si jemi ashtë me shka kam, po e në qëja. Më pas konë e meqë me burrjet kish kos vishtu ju edhe mu. Për marak vëlloj. Aj pak e re, po. Ai kish të kanë thonë, ai ki po ti të punu të na, se pjallë. O vëlloj, sen i mirë si jetë fislarki, nuk ka thonë pa djova. Që është pjesë të jam ja unë e bajsh ka do, ndesh rrim, ndesh rrim, të i ban punë të asha i ke bo gjithë. O, ai ty të ka marrë shko këtë mive, se s'kish më për. Unë i kom thonë, që të që të të që i ka mirë i kipte meje, u pajtu, po që të sen, shka boni jo, a kopli për flu, a rrukni të nditën, a shka bëni është punë e juvja. Kryesorja, unë kur të vi mrena, me pos bukën, me pos shpinë e fshime, që të senën, shka bëni jo? Që të fjona e kësë unë edhe asoj, kur e ke marrë. Kur të kish punë terezi, merr dy gra, se mi pos funkcione, jetë në për dhe që shtë. Ani pak guje paske, pas na qërë të mu gojën, po ka plojtë se të isha dhe hajde unë një më mrena. Qa me bëni njëri unë mrena, këtu i gjatë punë të tua. Unë një më me bë bukën. Bukën bën e vetë, as ne me bë të bukën që kom të mua. Sa me me bë Unë që sa vjetë ja kom bë këtë një bukën, ta shte ke orë. A ke bërë që vetë ja banë tash vjen bashkë me mua, i lanë të isha këtë vjen unë një më me bë bukën. Unë e kështë shika që më thënë hajde son jam këto. Hajde, hajde. Pa, atë si po me bukje, ani bukë. Për bukje unë, e ta bëjnë kjesë ka orë, dhe t'ja shiu një pa ka në zuto.